Gazetari dhe analisti i njohur Amir Lapardaja është ndar papritur nga jeta duke lënë pas një kontribut të spikatur në median shqiptare dhe debatin publik. Dyshohet se shkak i vdekjes ka qenë një arrest kardiak në gjumë. Lapardaja ushqua për analizat e tij të drejtpërdrejta dhe kritike mbi zhvillimet politike në vend, duke qenë një zë aktiv në hapësirën publike. Lajmi për ndarjen e tij nga jeta ka shkaktuar tronditje tek të gjithë, ku Lapardaja është vlerësuar për profesionalizmin dhe integritetin. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.